Qëllimi i fushatës është vendisimi, sensibilizimi, mobilizimi i të gjithë institucioneve, ofruesve të shërbimeve në nivel komunal dhe në nivel qendror. Po ashtu, kjo fushatë është një thirrje edhe për deputetët në Kuvendin e Republikës së Kosovës, me qenë se kanë mandatin për të miratuar ligjet të cilat avancojnë gjendjen e fëmijëve dhe familjeve të cënueshme të cilat janë në nevojë për shërbime sociale. Me këtë fushatë, ne duam të përçojmë mesazhin që gjendja e fëmijëve dhe familjeve të cënueshme nuk është e mirë. Fëmijët dhe familjet kanë nevojë për mbështetje, kanë nevojë për le të themi dorën e institucioneve, meqense është përgjegjësia e institucioneve që të mbrojnë fëmijët dhe të mbrojnë edhe familjet. Po ashtu, palën anash, kjo është një thirrje edhe për prindërit, meqense kanë përgjegjësi kujdesin ndaj fëmijëve të tyre, prandaj ky mesazh në dorën tënde le të shkon le të themi në veshën dhe në zemrën e secilit që ka përgjegjësi për mbrojtjen e fëmijëve, por edhe për mbrojtjen e familjes.